Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa gjatë një konference për shtyp ka premtuar se nga viti i ardhshëm do të nis një program masiv të kontrollit të bazë për sëmundjet në vend, sipas ti ekzaminimet do të jenë falas dhe synon që të ulen rreziqet që i vinë popullatës shqiptare. Ne jemi të vendosur që të fillojmë që vitin e ardhshëm me një program masiv të kontrollit bazë për sëmundjet në Shqipëri dhe prandaj duam të fillojmë ekzaminimin në një nivel bazë për të gjithë shqiptarët në moshën 40 deri në 60 vjeç. Do të jetë një ekzaminim që do të ofrohet falas. Në fund Beqa theksoi se në ditët e para të qeverisë dhe atij si ministër u përjashtuan nga aplikimi i tarifave shëndetësore të sëmurët tumoral dhe gratë shtatzëna.